Lart kom afër e lart nga kjo vatër, më rëzi që shpirtin po ma fik. Kisha mujt me të thirë ty në mërë, vesh një herë me mash nër zemrën, ajo erë që ma kujtoj fminin. Shpirti jam me tani zonin, edhe një herë me më posti tonin, hyni që ma msove dashnin. Hana shte e unë rivet, edhe lotët mu kanë tret, s'ka më jet, që këtë zime kënë u banë haha në gjishtë, s'ka më jet, hana shte po ti s'je vet, unë rivet të më në gurbet, a më jet, a më jet, të shkret, të dë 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 dë, mos po thum, mos më jet që do dytën që vona me qit parë, ma qet, se tani është... A po vizet me ndru tonalitetin tani në strofë, se pak... Se pare bone që të zgo... Që të do... Se ka po nërbës... Që të do e zgo të pore në dytën pjesë. Në parën e le... E tëna hine ma intensiv. Të strofa e dytë, pe di qa me bu tekst. Të strofa e parë jo. Se hana një atë e këshirë dët. Hana më shë e unë rivet, pjesa e dytës refrenit është hana të shë pët. Po e di. Na na na. Qëta hanë ty? A ma jep një. Vesh është hana më shë. Vesh një, pëtë. Edhe lotët më kanë tre. Këta në këshynë më në libe. Që të diqa me thonë, a me thonë. Kësha është? Unë jam krinë tani. Se pa ty, unë kam be. Tu jem kuinë nëse të bekonë bretë. Tu jem queen, nëse të me konë bret. Unë rivet edhe lotët nuk kanë drejt. Tu jem queen, nëse të me konë bret. Apo në drejt, lotë pa ty, unë... Se ngutë gratë e huje për e krusë tane, marë betardhë. Marë. Më të sukur linda.